Zotriashuara i fillimisht, faleminderit që pranuat ftesën për intervistë. Faleminderit juve. Kisha nis këtë intervistë duke e përmendur që edhe 3 ditë, domethënë, na ndonë që nga fillimi i vitit shkollor qysh do duhet të ishte normalisht, dhe në anën tjetër keni hyrë në ditën e tretë. Në përgjithësi si është disponimi, si po shkon gjithë ky proces? Të them fillimisht për hir të koreksisë për opinionin, ne kemi bërë një rrugtim diku 9 muaj që të mos vijë deri te 25 gushti, duke pasur se qeveria nuk e bëri asnjë milimetër kërshi angazhime të tona, nuk të shprimu dhe të takuat me sindikatat dhe të bëjmë bashkë të zhjeljen. Me kërkesin antarësis, gjithësisht me kërkesin e organet federata që në pjesë e besë të kesë, u caktua 25 gushti të cilin për greve dhe përgjithme, të cilin lajmë e shpallën para media të ndëruara, dhe ja që është dita e tretë e greves, dhe në vizitat që po bëjmë ne, po edhe në komunikimin që kemi me federata tjera, shihet se greva po respektuar të tërsi, e kam fjallin për institucionet arsimore, qirlet, shkollat, por edhe për sindikaten, federatën që është e administratës publike, që është e administrata lokale në për komuna, që është edhe jënë në për disa nga ministrit e qeverisë e Kosovës. Një e-mail e papritur doli ku nga Ministria Financave, gjithësisht zëvend sekretare Nis Spahiu, u bë publik se po kërkon emrin e listës, emrin e grevistëve pra që ju kanë bashkangjitur thirrjes suaj. Si e pat ju gjithë këto dhe pastaj reagimi tjetër që një ditë pas që ka qenë një gabim që është bërë kërkesa vetëm për stafin e ministrisë. Si pat ju këto reagime, vendime nëse mund të them nga ana e qeverisë? Kjo sem vërtetën është hera e parë që jemi përballë me tendenca të tilla në 20 sa vitet në lirinë e Kosovës. Kemi konsideruar se është një tendencë për t'i fiksuar grevistët në mos po tërhiqen nga greva, mirë po efekti ishte krejt ndryshe dhe ne po më dhe sot gjatë vizita në Viti dhe Gjilan, se uniteti është ishkëllqyrë, njerëzit kanë hyrë në këtë grevë, sepse është greva e tyre, kërkesat jam tyre dhe ne jemi vetëm zëri tyre dhe unë mendoj se qeveria nuk duhet të bëjë veprime të tilla, sepse janë tendencë për të shkelur drejtën elementare për grevë që e garanton edhe Kushtetuta Republikës Kosovës, po dhe ligji për grevat, dhe në vend kësaj në konsideroj se qeveria, para se të vini shtatori dhe të fillojnë me humbjen e mësimit për shkak greves, unë mendoj se qeveria Kurti duhet të formoj një ekip, ta lajmëroj me SBK-n dhe të fillojmë të ulemi, sepse dhe na dhe ata jemi Kosovë, na jemi përfasu sektorit publik, do thëtë dikun 86.000 njerëz, që jam 86.000 familje, edhe ne mësim dhenësit dhe jemi prinder, edhe ne ve na dhimësen fëmijet, sepse dhe fëmijet tonë me greve do të humbi mësimin, por po thëmë kemi bërë 9 muaj rrugtim për të ikur greves përgjithshme, kemi bërë shumë hapa, shumë angazhime, ndërsa qeveria fatkesisht deri në momentin kur po flas me këtë medje të ndërruar nuk e ka bërë asnjë milimetër për të dëshmuar se ka vullnet që gjërat i zgjell e të mos shkohet drejt grevave edhe humbjes qoftë orëve, qoftë humbjes se orëve me greve në administratë ku njerëzit do të mbeten pa ndonjë dokument. Pra, e tëra është tani në duart e qeverisë, kemi ende kohë deri te 1 shtatori, greva do të vazhdojë, por nëse qeveria ulet dhe fillon me zgjedhjen e kërkesave tona, atëherë situata do të jetë shumë e qetë dhe shumë më lehtë do të arrijë marrëveshje për kërkesa tjera. Keni deklaruar se përfaqësues tuaj kanë patur një takim para disa ditësh me zëvendës kryeministrin Bislimi. Në deklaratën tuaj keni thënë që ka dhënë disa llafe që dhe me ka i një. Shumë saktë. A mund të nga tregosh më saktësisht çfarë ju është thënë atë takim, shprehimisht? Nuk kam qenë atë takim, po ato që ju kanë thënë përfaqësuesit dhe në kryetari i Këshillit Grevesë Tani Aligoshi, ne kemi prit, thamë, unë desh spakut një shkëndik shpresë se ai do të thotë diçka që do të ne një vullnet se do të ndodhin takime të radhës dhe do të bëjmë zgjedhje, mirë pa i më shumë është marrë duke ja u shpjeguar këtyre se njeh mirë sindikalizmin, nuk ka dhënë asnjë përgjigje rreth kërkesave tona, ka kërkuar që ne dalim e ta shpallim mbylljen e greves dhe gjë që cila po thamë do të ishte një tradhti ndaj antarësisë, as nuk e kemi shpallur e as nuk do ta mbyllim greven pa e thënë antarësia, dhe këtë mbyllje greve do ta bëjmë kur të kemi marrëveshje të pranuar dhe do ta bëjmë ashtu si e shpallëm
para medjave të ndëruara, ashtu dhe mbylljen do të jetë në të njëjtën mënyrë para medjave, por duke treguar antarësisë përmes medjave se kemi arritur diçka. Kështu, pa na thënë asgjë, pa arritur asgjë, ne edhe nuk kemi si ta mbyllim grevën, sepse do ta bënim një tradhti që nuk do të na falin antarësia dhe ne nuk kemi ardhur, nuk kemi zgjedhur për të tradhtuar, kemi ardhur që të jemi zë i antarësisë dhe besimin, e kam thënë dhe po e them prap besimin që e ka antarësia në mua, nuk e hum dhe nuk i zgjenjej ata për asnjë çmim në botë. Zotja Sharaj, përveç, domethënë, postit që keni si kryetari i bashkut, jeni zgjedhur pra dhe kryetari këshillit të grevist. Qysh i keni pa në anën tjetër veprimet e sindikatave të tjera që nuk janë bashkangjitur thirrjes suaj? Dhe më konkretisht na flisni sa prej këtyre sindikatave, shkollave, të arsimit, pra në përgjithësi, nuk kanë marrë pjesë, nuk ju kanë përgjigjë pozitivisht thirrjes suaj. Nga informacionet që ka tani zbashku, po edhe nga përvojat e kaluara kur ne kam qenë kryet këshillit grevis në zbashk, dhe kur kemi bërë greva vetëm ne, unë jam i sigurt se edhe tani edhe me unë i vizitova vitin, ma gjithë ju thëmë, ndoshta në Gjilan kam prit pak ma, sepse varsish nga pozicioni i mi partive, mirë po dhe në Gjilan e pas një unitet shkëqyën e po flasë për arsim. Zbashku edhe tani e gjithmonë sa gjatë greva do t'jetë unit, do t'kemi një grevë unike, mund t'ketë ndo një individ që jetë ndo një deklarat, mund t'ketë mas edhe ndo një shkollë që ka një mendim tjetër, sepse një zbashku ka frimë demokratike, unë besoj që pjesë absolute të punësuar se këto i në arsim, që nga qërlet, pasaj shkollat fillore të mesme, pasaj administrata universitetet që edhe tani është në grevë, janë dhe do të respektoj greven sepse është kërkesë të tyre. Një gjithë të tile kam pa edhe të federata e administratës publike, sepse sot vizitum edhe komunën e Vitis, një ditën e partë greves kemi qenë në dy komunat e Prishtinës, kemi informacion edhe në prezident Mitrovic, spejet e tjerë, po flasë për administratën, të arsimi pra gjendja është mobilje dhe unike, dhe po thëmë, jam i bindur se kështu edhe do të vazhdoj. Pytja juj, sa i takon pytjes tuj, po në kuadrët BSPK, s'ka dhe federata, pra sindikata që nuk kanë drejtë bëjnë grevë, me ligjin për greva është policia, dogana, zjarë fiksit, dhe ata, por nga ona e antarësisë tyre kemi një mbështetje të plot, nga se kërkesat, tani me nuk janë vetëm të zbashku, të se dikujt jetë, janë këto kërkesa që i kemi bërë publike dhe ja kemi drejtu qeverisë, kërkesa edhe të policisë, zjarë fiksve, punëtorëve arsimorë, gjitha niveleve, të administratës, pse jo dhe qëndetësisë, nga se lufta këtu, po thamë një figurative, problemi kjo që është ligji i pagave dhe te kjo ligji i pagave, se cili dënë të asho vetën aty kur ka pozitën e merituar dhe pra për ligjin e pagave të gjithë janë të interesuar, sepse kjo ligjë do të apërcaktoj fatin edhe atyre dhe familjeve tyre, sepse varsisht qëfar pagë do t'ju sjellë kjo ligjë, edhe do t'jetë jeta e tyre e varfër, apo spaku të mërshme. Pra gjitha federata në kuadrët BSPK s'kan të njëjtat kërkesa, t'ju thëmë vërtetën pak nga ka habitur qëndrimi i kryetarës tani të Federata Shëndetësisë. Federata Shëndetësisë edin edhe opinioni dhe media dikur ka qenë shumë e zeshme për ligjin e pagave, kanë vazhdimisht kanë thënë se mungesë ligjit pagave, mungesë të kujdesit të qeverisë, vjetra mjek dhe kuadrët më të mira në qëndetësi po ikin dhe po shkojnë vendet e Evropës, pra unë jam i sigurt se dhe mantelbardhët jam tepër. Komentin e saj që për 20 euro nuk i qasë punojnë se të në rrugë? Ajo e ka, si themi, e ka kesh interpretuar këte, t'ju thëmë vërtetën edhe gjitha tyre për mes medjes u i të ndërruar. Kjo 100 euro shi lindi si kërkes gjatë rukëtimit për ligjin e pagave, nga se ne e pomë se ligjin e pagave do t'avonojnë, ne nga ona tjetër dhe mediat dhe opinioni e di se kemi ngritje të vazhdueshme të çmimeve, vetë qeveria ka thënë se vjeshta do t'jetë e vështirë, dimri akoma e më i vështirë, kemi lajme që vetë qeveria i ka thënë se pritet një ngritje 80% e rrymës dhe artikujt elementar, po lëvizin vazhdimisht dhe prandaj ne i drejtuam qeverisë, gjërësa nuk bëhet ligji i pagave, në marveshje me sindikatat, letë ndihmojnë ka njerëz në përbalje me çmimet më ka 100 euro. Në basë shëndetësia i ka se pa ku gjërëlet, por shëndetësia është jetësisht e interesuar qëka do të cjellë ligji i pagave për ta. Pra zonja që ka full në emër të tyre, është dashur të bisedoj me antarësin, nga se unë e kam komunikim vazhdueshëm, se mund njohin ashtu kështu nga angazhimi im në zbashk,
dhe ka pak nacit më la. As unë, as dikush tjetër që jemi kryetar, nuk jemi drejt flasim për antarësin ton, pa u konsultuar me te, sepse nuk është drejt dhe nuk është njërzore, të keqë përdoret besimi e antarësis në as një moment, në as një rast dhe për as një arsye në botë. Zotria Shara, i nonën tjetër, do doja një komentë në dilirë më atës se si ishin i komentet që në arsem Kosovë mungon cilësia, që duhet rritestim, rri procedurë prej fillimit për parë se ku është niveli më si ndhënësëve, dhe nëse mund nga flesni gjithmonë, lidhur me pagat, nëse mund nga thoni nga niveli fillor, para fillor dhe i mesëm i ulti lartë. Si janë rrugat që po kërkoni pikërisht një shifër prej 100 euro? T'ju thëmë vërtitën, vazhdimisht këto debate hapen më shumë kur ne paralajmëm grevë ose jemi në grevë, e vërtita që e dinë dhe ata që na kritikojnë, nuk hidhërohen në një pjesë prindëve të cilët për shkak kushteve nuk kanë arritur në një shkollim të e për të lartë dhe për ta është e natyrshme ajo dhembja për shkollën, si që është e natyrshme edhe për mësusin, që përveç që thmin që e mësën, dhe kujdeset për te, laj ka thmit e vetë ose një pat e vetë që do të mbesin njështë banka shkollore. Por zbashku, as një herë, as me statut, as me ligjin për organizimin sindikaj, nuk i ka kompetencat që të ndryshoj, nuk ka mekanizma të ndryshoj cilësin. Ne i kemi thënë, test me shkrim kur, se që është degradim dhe nënçmim për vetë diplomat, është degradim për universitetet që kanë prodhuar këto kuadro, por ne kemi kërkuar inspektor. Inspektorët letë shkojnë në klasë, letë ashojnë që cënë në cimlanë, se si po punon, nuk ka njëri të përkryrë në asë një profesion, por gabimet që ata i hasin të kolegë, cili do kolegë, tja thonë në mënyrë që në cimlanës të Kosovës njësër tjenë më të mirë se sëtë. Për të bërë të tjilë, ata e ka nevoj për dore në dikuj që është me ingritur në profesion e këta e në inspektorët. Sa herë ne përbalin me kërkesat, me grevat, dalin të tjere të thonë një cilësia, jo PISA. As për testin PISA nuk vetemi ne, sistemi arsimor është këtë që është, pra zbashku nuk ka kompetenca, ma dje poplin dhe ta di, ne asë nuk pranojmë, mësim lënës në shkollë, i pranojmë dhe ke atë, ne i kemi antarë dhe kemi obligim statutorë, po dhe me ligjë që ti mbrojmë. Ata janë antarësia jonë, jam i bindur që kam punu 32 vjetë. Ka kuadra për kryra, shkelqyra që mundohen, por ata ka nevoj për ndimë, sepse gjerat në botë për ndodhin me shpejtësi maramenës dhe zhvillimit teknologjik, ndërsa shkollat e Kosovës shumica ende punojnë me shkumës edhe me shpuzë dhe me një tabelit vjetër, me alamet numër të tekste, me qanta, me kilogram, pa laptop, pa projektor, dhe është vështirë të bëjmë beteja me Gjermaninë, Finlandë dhe të tjere, me kushtët që i kemi ne. Nëse shteti e të shkollën, edhe arsimin, letë i furnizoj me mjetët bashkore, letë ju ndimojmë si më lanë zëtë moshe stime që përganditëm, sepse kanë të lashe durën zemë një pjesë të tyre me laptopin dhe kompjuterin, ne t'i qoj inspektorit për ditë në shkolla dhe unë po e them publikisht edhe në këtë medjet të ndërruar. Letë vërtetua që një mësim lanë, që qenë ka i dotë, ju ka dhënë edhe një hapsirë kohore dhe këshila, dhe ajdo dotë betet i njëti, atër ne nuk do të ambrojmë nëse një të tjilë e ljargojnë nga puna. Mësuesit që nuk duan punën, që nuk e duan profesionin, që nuk e dojnë edukimin e drejtët mirë në gjëndzëve, njëve nuk na duhen, por duhet ju ndihmohet, sëpse mund të ndohet që do një mësues, mund duhet jetë mëj miri, por nga njerë metodat që janë bashkohore nuk ditë të gjindët mirë, dhe për të gjindur mirë, do t'i ndihmohet të këshiltari pedagogik, pra njerëzit ta. Ju kuptaj, po toni që për pjesë në arsimit, ju kuptaj proceduralisht, zbashku nuk meret në mënyrë direkte, por dhe pjesa e pagave, kjo që përkërkoni, pra dhe thirja juaj për 100 euro, për afërsisht nëse mund t'a flisni, ndoshta edhe për juve si kryetar, sa paguheni, nëse mund nga thoni, dhe pse e di që këtu janë të bëna konfidenciale, sa e të arsyshme. Jo, kjo të mërtitën kam lidhi natë, e paga ime është publike, paga në time nuk e caktojune, e caktojnë organet e zbashku, është ajo që është dhe e kam thonë disa are, është sa dy paga në arsim, të arsimi fillore kam fjallin, këte e kanë bërë ndoshta përshkak titullit që kam tani dhe përshkak se orari është i tim. Pra, ato fjallet se ka kaq e kaq, nuk e kam dhe është që është i krejta antarësis, antarësia e di pagën. Sa kanë thënë që i keni? Po, kanë full, ma dje ka pas raste me mija, po ti shajtilë, unë nuk do të utoja me autobus. Sa ma sak, me mija, me mija. Po, ka pas për fulljërat ndryshme dhe asë njerë nuk më kanë bërë përshtypje. E vërtetë është se antarësia e zbashku të disak, sepse nuk mbojmë shef të asgje,
organet e zbashkut e din, kur është fjallat e pagat në arsim, është vështirë t'ju thëmë sak, sepse ka shumë vende pune, ka ndalon natyra e punës nga njëra në tjetër. Ajo që po ju thëmë, kemi luftu me ligjën e pagave që qerëve që kanë qenë dhe janë shumë keqë, të kenë një pozitë tjetër në ligjën e pagave, me për këtë në gjuhën e popullit që të kenë një ngritje ko gjatë mirë pagave, punëtorët teknikon dims, pra që kujdesen për pasërtinë e gjuhënëve, mos t'jenë me këtë pagën 240 që e kanë, po të kenë një ngritje, sepse pavarësisht profesionit tyre, dikur duhet jetë dhe në profesionit tyre ata kanë familje dhe meritojnë një jetë shumë më të mirë. Të mësimdhënësit kemi luftuar që të mos në ndodhë ajo hilja që ne e bëri dikush tjetër për ta përqarë zbashku në nuk arriti, që mësuesi nga 1.5, që punon me vogëlushtet 1.5, ta ketë pagën e njëjtë me mësimdhënësit lëndorë 6-9, por kuptohet mësimdhënësit në shkollat e mesme që ne i quajmë do të kemi pagë pak më të madhe karshi kolegëve me arsimin fillor. Të fakulteti kemi paga, po them profesorët e fakulteteve kanë paga që mund të krenohen edhe në Ballkan, nga se kur kishin ndodhur ato rritjet e mëdha 50%, ajo paga profesorëve në 50% më njëherë bëri pagën të madhe. Por të arsimi paraunitar, fillore të mesme, po ju tham me kompetencë, me përgjithësi, në bazë të entit statistikave, pagat janë nën mesatare në pagave në Kosovë të shërbjusë civil. Pra janë më pak se mesatarja, flitët i kanë rrugat e mëlloj tjerë, nuk është e vërtet, janë nga pagat nën mesatare dhe po them... Po që ka nën kupton nën mesatare, pësë s'na toni me shifra? Po nuk mundë me shifra se dalohet qirja, dalohet ajtjetë. Mm-hmm. Por afërsisht. Dhe më thonë janë pagat e ndryshme. Aje që e thamë me pletë kompetencë pagat e një mësues, i arsimit fillor, pra të mësusi dhe të lëndor, paga bazë është 421 euro për momentin, edhe e ka një shtesë pastaj për vitet e shërbimit, ajë që ka pak vitet e shërbimit, kjo shtesë është shumë e vogël, sepse dikun është për një vit shërbimi 2 euro e pak më shumë. Dhe më thonë, këtë shtesë ka, edhe, po them, asë njëra nga pagat e këtyre mësusve nuk arrin të 500 e lema më shumë, ne kemi prit dhe nuk e fshehti që ligji pagave, ta dhe sistemin arsimojnë pozitën e merituar dhe këto paga televizin pozitivisht, nga se paga, kur do që bëdhet ligji, ato paga që i përcakton ligji nuk do të kenë ma levizjet mla, do të kenë levizje, si që për ligji vetëm sa është ngritja ekonomike, dhe zakonisht në shtetit si kujini, levizje e ngritjet ekonomike mund të jenë dikun 4%, dhe para me ndoni të 200 euro pagë, sa do të thot 4% që është ironike dhe qesharake. Mm-hmm. Pra luftën e madhe e kemi të ligji pagave që të kemi vend mëritur, se cili sektor, këtë 100 euro kemi kërkuar si mbështetje, si vullnet të mirë, si dorë të qeveris, në kanëshi këtyre shmimeve që janë jashtë zakonisht të mëdha, dhe për shumë kënë, po thamë sidomos punëtor teknik qerë dhe tjerë, ka filluar këto shmime ta bëjnë jetën kogja të vështirë, e aqë më kesh kur tash do të kemi dimrin, kur lënda ndryshore është ndritur jashtë zakonisht, kur rrimë madhe të tjera do të kemë ngritje të vazhdueshme. Zotëri Jashari, nga një deri tek 5 me nota po flas, me cilën nga qeverit, gjithsesi ministrit e arsimit, i keni patur raportet më mirë në kuptimin që jeni dakorduar më kollaj, keni vendosur më kollaj, për të mirë të zbashkur të arsimit në përgjithësi. Po thëmë edhe... Sepse me këtë qeveri po shihë se keni përblasi në distancë. Po thëmë edhe se edhe pse do të kemë edhe një mëri sharjes Facebook të cilin e kam byllë për shkak të sharjeve jo për mu, po në familje të te, për gjallë që nuk ka qenë tradisht shqiptare. Po thëmë, ata duhet të kuptojnë që unë jem zëri më simlanzëve dhe ku më shajnë mu e kanë shajnë një tërë sistemin arsimor dhe është tërpë sepse këta mësu si kanë mësu, atë sa kanë ditur. Kur jemi të notat, nuk dua ndoshta të kesh kuptuar, po me cilin kryeministër deri tani e mu po më bërë 9 vjet dhe fatkesisht Kosovë deri tani qeverit janë ndru shpesh. Kemi pas përplasje po dhe marrëveshje në shërbim të arsimit dhe të tjerëve me kryeministrin Thaçi. Kemi pas përplasje por edhe marrëveshje me kryeministrin Mustafa. Kemi pas kogja përplasje dhe i grev 3 javore me kryeministrin Haradinaj, por jemi taku vazhdimisht, i kemi të i kalu mletin momental dhe kemi arrit marveshje, kemi pas në kaluarën përplasje, por edhe marveshje shumë mira në shërbim të arsimit edhe me kryeministrin Hoti, që ishte se fundi, por fatkesisht jo vetëmon, po përsa dhe mediat, dhe shëqia civile, dhe sindikata tjera, e kanë vështirë disit kemë komunikim me kryeministrin Kurti dhe qeverin tani,
e cila ka mas leti të zhvilloj dialog edhe të arrim marrëveshje me të gjithë, sepse e ka qeverin vet, në parlament e ka numrin e duhur, ka shi qeverive tjera që për të arritur një marrëveshje është dashtë pajtohen 2-3 parti që ishin koalicion, gjërsa se cila fështë po, e kishin shumë avështirë. Kjo ka mas leti, pra, kjo vetëm duhet këtë vullnet, fatkesish dheri tani kjo vullnet nuk po shijet, nuk jam kundërti sepse e ka zgjedhur ky popull, por vlerësimi im është ky. Me të gjithë kemi bërë përplasje. Me nota si ndonë, nga 1 deri 5. Me vjen vështirë, me vjen vështirë ti. Qeverin Kurti, po flasim për qeverin që është aktualisht. Po, kjo qeveri e let me meriton notën dysh. E let me hidhruhet kjo qeveri, por po them edhe e let me shajnë sa të don, por un po them jo për ne. Jo për Rama Jashari, dhe unë ju kam thënë dhe kolegët mi, lefiqet Rama Jashari dhe nga takimet, zbashku dhe të tjertë, ka njërës të tjertë mirë, zilikat. Une, po hiqem nga kjo aktivitet, letë punoj me tjertë, letë lutullet me tjertë, letë bojmë zhjelje, sepse po thamë kështu, po thamë është vetë një qeveri që ka një qasje ti për të gabuar për sindikatat dhe për dialogun, dhe po thamë ne jemi qytetarët. Mos në shesi individ, sepse po thamë, 86.000 punësuar sektorin publik, kanë fëmi, kanë prinder, dhe ne dalim dikon të numri 400.000, dhe me thonë jemi një pjesë kogja madhe. Dhe ne, që i përfaqësojmë ata, për hirtë e tyre meritojnë të ullim e të bisedojmë, ma di unë edhe para media që ditën e partë greves, jam drejtuar me një lutje, i kam thënë, e lusë kryministrin, në mos për ne të tjerë, për hirtë djemë dhe vajzharë që janë polici dhe për qëndrojnë nga ditu për të rujtu rendin, dhe sigurin, për hirtë të tyre, letë filloj, letë ju ajep, atyre, letë jo këtë që i kërkesat edhe neve. Pra, ne mos për ne, hatri policisë e Kosovës, të filloj me 100 € tani, edhe të ullim i bashkë për ligjin e pagave, që është interes i të gjithve, pas ta edhe për ligjit tjerë. Zotje, Jasharaj, me që jemi këtu, nëse mund t'ju pës, nëse zbashku ka një qëndrim rreth çështjes Shamis, me që po përmendet, A keni folur ender për këtë tim, si që ndrani? Të të mërtetin, pa më shefër as pak asë njerë në organet e zbashku, asë kërësia, asë shirin drejtus, ma dje dhe kongresin e kanë përgjil mediat, asë një fjali, asë nuk ka pas në një kërkes e ndë një antari që të deklarohemi, pra nuk kemi asë një qëndrim, asë timin personal, asë të organe dhe prandaj nuk di që ka të them, unë e po them zbashku, sikur që po i respektojnë ligjin e greve dhe të tjeret, i mbetet qeverisë të vendosë, qka thot ligji, qka thot kushtetuta jonë, dhe ne do të pajtohemi me atë që e thonë ligjet, pra zbashku nuk ka pas edhe nuk ka ndonjë qëndrim, sepse fatë mirësisht, nuk është debatu një teme t'ilë, ashtu si që nuk debatuat asë njerë në organet tona qështjet e partive. Zotri Jasharaj, pa e përmbyllur intervistën, do doja edhe një porosit të ndën për nëzënsit që do duaj realisht ju ktheshin bankave shkollore me një shtator. Cila është porosia jote? Porosia ime për prindit dhe për nëzënsit dhe mas për prindit, sepse janë të moshës madhore që më lefin e tyre të orientojnë nga qeveria, nëse duan të nga kuptojnë munden, qovë duke i lezuar shenimet që janë të arkivuara nga mediat, ne me mujtë të tërë kemi pralejmu, kemi të regu, o, hajde një bretullemi se mund të ndodhë greva përgjithshme, i garantojnë zëndësit dhe të tjere se veprimi dhe vendimi më i rëndë për të gjithë ne ka qenë shpallja greves, 10 muaj jemi munduar të mos vi për hirtën maturantëve vjetë, kemi bërë që mos që të shpëtojmë vitin e kaluar shkollor, duke e angazhuar dhe mjecusin zyrtar, të me shpresën se aj do të anis dialogun, e po të nisë e atë dialogu, po e zbuljoj një diçka që nuk është të ndëritani, ligji për ndërmjecusit të thotë, sa për një hapsirë kohore për 90 ditëve do t'ikshte pa greva, pa asgje, në shërbim të dialogut. Qeveria, po ta dënë të situatën e qitë, po ti dënë të shkollat më nëzëtë, spaku dhe ta pranën të këtë të ndërmjecusim, dhe pastaj ne 90 ditë të ullishim dhe të bisedonim për të mësarët e kjo. Asë nuk qau kokën për grevat, asë për protestat, asë për ndërmjecusim, dhe asë për atë që me 25 fillojnë. Pse e ti luam? Besoni në BSPK ka pas pak hezitime. Pse u fillua greva me 25?
me të vetmin arsye që t'i dërgojmë edhe një mesazh që qeveria ta shoh se vërtet ne hynëm grevë dhe të ketë një afat deri me 1 shtator. Nëse qeveria i dhimbë se nxënësit e Kosovës, le ta dëshmoj tani, le të ulet. Nëse qeveria ulet dhe ne i themi jo, sot nuk du, nesër du, atër popullin e të bën me gisht nga ne. Le të na beson këj popull, kemi bërë pa mundur dhe kemi arë në një pozitë. Ose të dërzohemi, të tratuim antarësin, ose të vazhdojmë me të vetmin mjetë mund që me lisë që është greva. Dhe greve nuk e dëshën ne, por qeveria në asulli dhe të kjo pozitë. Uroj që qeveria që sot, në vend do vendimeve, tërthura zi i o nëllin pakët atje, nuk do të dëshiroj atje në kure në ndonjë e qeverie, që këta po kërkojnë edhe një kafshat buk më shumë, e të qohet dikush para vjeshtës, para dhimit, të ndalë me ditja apo pagën, sa atëherë do të shije hapur, se kjo qeveri nuk i do në shërbjus të vetë civil, sepse në fund fundit ta njerëz janë në shërbim të shtetit Kosovës, pra tani në shërbim edhe qeverisë kurti. Ju faleminderit edhe njerëz. Faleminderit juve, respekt, punë të marë.